kështu, gjithçka është e njëjtë që nga viti 1963. Për këtë është kujdesur Ismet Idrizi. Kur ai filloi të merret me këtë punë, ishte vetëm 17 vjet dhe në një mënyrë e kishte obligim. Që baktore, unë e kom të ashtim për i vlaut. Vau ka punue degin e hotelleris, unë e kom punu profesion tjetër, kom qenë berber, kom qenë për para. Mi po vlau, i des në fatkesi komunikacionit, edhe e kom të ashtim, tani e kom bion profesionin tem, edhe e kom mort vlaut. Si fillestar, në fillim ka shku puna fështirë, mi po mas andej, dëshira për punë, se kisha obligime të mëdha familjare. Vllau i ndjerë mi ka pasur 8000 jetima, edhe gruan nën, kështu që kom pas edhe 5000 të mitë, 13 të gjithë të mitër vogël. Kjo që baptore i ka rezistuar edhe luftës. Unë qytet e mija kam shku në duatë i kejtë venet e Evropës. Jam fëtjeli në foli, këtu i morin, tash komunikimi i shpejt me aeroplan, të nëzjeta i morin dhe qirë, nëzjeta i prezentojnë atje, edhe e hekin pak një promovë të rizojtë. Dashuria dhe përkushtimi madh kanë bërë që puna Idrizit të shpërblehet. Unë jo konë në Shqipëri, e ka qenë ky punëtori me gjithë një gjallë nipin tem, e kanë qenë dugojnë, ka pasë shumë punë. Shumë punë, gati e para, na që e kemi qenë këtu, mas luftës, ka pasë shumë punë. Bile mi do nipa, peste në Kosit, shkojnë në Francë. Edhe këta ju preferojnë se ka punë shumë edhe e lojnë Francën edhe vinë me punu këtu. 80 vjeçari vazhdon të kujdeset që klientët e tij të jenë çdo herë të kënaqur.